cili do të përgjigjet pyetjeve tuaja. Do të fillojmë pa humbur kohë, Rino Bregasi. Rinald Bregasi, televizioni shqiptar. Përshëndetje mister. Humbja e parë në Air Albania. Një ditë do të vinte, por a mund bënim diçka ndryshe për ta evituar? Çfarë mund të kishim bërë ndryshe? Ci prove precedenti. O meglio no, prescendente. Camilla, settimana prossima. Ma guarda, noi abbiamo parlato che questa era una gara molto dura. Tutte le gare sono difficili, ma questa in particolare è molto fisica. Una squadra fisica, molto bene allenata per il suo allenatore, che anche ha detto che noi siamo una bellissima squadra, molto bene schierata. Ripeto che tutti e quattro in gironi hanno fatto l'Europeo. Loro sono l'unica squadra che ha fatto un ottavo di finale con la Spagna, hanno battuto Portogallo. Questa è una squadra tosta, fisica, con calciatori tecnicamente molto forti. Secondo me è una gara di un pareggio perché tutti e due erano lì, ma dopo calcio non è quello. Abbiamo preso un gol, purtroppo dopo si diventa molto difficile ribaltare quella gara. Anche tutte e due squadre erano molto bene schierate e molto tattica, fisica. Si è diventata una gara molto fisica, tattica e molto difficile. De tutte e due parti, anche per loro. Ka qenë një ndeshje e vështirë fizike dhe taktike për të dyja ekipet. Kam folur më përpara që ky është një grup shumë i vështirë, grupi i ekuilibruar, ndeshje shumë e vështirë sepse ky është një ekip i organizuar, është një ekip fizikisht shumë mirë edhe stërvitet shumë mirë. Këtë gjë ka thënë edhe trajneri i tyre për ekipin ton. Rikujtoi që gjatë Europianit ata ishin të vetmet nga të gjithë ekipet që ne jemi në këtë grup në Nations League. Cilët dolën nga grupi, kanë luajtur me Spanjën, kanë mundur Portugalin, kanë pasur rezultatet mira. Është një skuadër e ashpër, fizike, mirë fizikisht dhe ka lojtar shumë të fort. Barazimi do të ishte një rezultat pak më i mirë, por kemi pësuar një gol dhe më pas është e vështirë ta riluftosh lojën pasi ke pësuar. Por të dyja ekipet kanë bërë një lojë fizike dhe teknike shumë të mirë. Kristi Seatvari, Panorama Sport. Mister, ju mërzit më shumë fakti që për një gabim më ndeshin, apo ju mërzit më shumë fakti që nuk bëm asnjë goditje në port? Salve Cris, ma certamente per avere perso la gara. Di non fare un tiro... Quello succede. Abbiamo fatto tanti, ma tutto fuori. E il calcio non è preciso. Purtroppo non è così. Per fortuna, forse. Tu vai lì, mi ricordo, Repubblica Cecchia, Albania, Praga, 1-0 Repubblica Cecchia. Mancavano 15 minuti, vai, dammi, 1-1. Non è preciso calcio. Tu tira sei volte fuori. Domani, la prossima, forse in ottobre, tira una, gol. Tira una seconda, gol. Noi dobbiamo lavorare e dove abbiamo il controllo. Il controllo è tattico, è fisico, è a livello di anima e di cuore. Quello non ci ha mancato mai. Io non posso dire niente ai nostri calciatori. Ripeto che è una gara di 0-0. Anche per loro, anche per noi, restava lì, era buono per tutti e due. Ma certamente loro hanno fatto un bellissimo tiro, il calciatore ha fatto un bello dribbling, fatto molto bene, dopo un tiro strepitoso, ci sta, è calcio, noi dobbiamo andare in avanti, ottobre abbiamo due trasferte molto dure, molto difficili, sarà mica semplice, ma noi dobbiamo andare in avanti, un girone molto equilibrato. Është një grup shumë i ekuilibruar. Ne në tetor ne duhet të ecim përpara, në tetor na presin dy transferta të vështira. Sigurisht që humbja është ajo që më mërzit më tepër. Mungesa e gjuajtjeve, ne kemi pasur gjuajtje, por sigurisht që kanë qenë nga jashtë zone, kanë dalë jashtë. Futbolli është i tillë, nuk është preciz dhe ndonjëherë kjo është dhe gjë e mirë, sepse rikujtoi ndeshjen me Republikën Çeke në Republika Çeke dhe Shqipëria, në 15 minutat e fundit Bajrami kishte një mundësi dhe shënoi gol. Ndonjëherë mund të kesh disa gjuajtje, por asnjëra prej tyre nuk përfundon brenda portos. Ndonjëherë ke vetëm një mundësi edhe ajo shënohet gol.
ishte një ekip i cili kontrollonte mirë lojën, ishte mirë taktikisht, fizikisht, por mendoj që ne jemi futur në lojë me zemër dhe me shpirt dhe nuk mund t'ju them asgjë lojtarëve, sigurisht që rezultati më i mirë i mundshëm do të kishte qenë barazimi, por që shkojmë përpara edhe mund të bëjmë më mirë në tetor. Ata patën një mundësi shumë të mirë, lojtari dribloi shumë mirë, gjuajti shumë mirë dhe shënoi gol. Po ndërton. Mister, ndërton Prifti BC News. Duket sikur na keni mësuar Shqipëria si të vinë ose bëni futboll të bukur ose luani futboll se i sotëm që nuk godet asnjëherë në porta. Mendoni që ka ardhur koha që të gjejmë një ekuilibër, një Shqipëri që të mësohemi ta shohim në çdo ndeshje të njëjtën Shqipëri. Buonasera, sì, ma noi non possiamo giudicare una squadra per una gara. E dopo c'è un'altra cosa importante, ripeto, tanti, noi abbiamo fatto anche con loro, da temporeggiare, in senso, se tu non hai visto né di nessuna parte un buon pressing in avanti di loro e di noi, perché tutti e due squadre erano tatticamente molto ben schierate, aspettare per prendere la palla e ripartire. Loro giocano tanto così, e noi anche. Per quello è stata una gara difficile, molto tattica, difficile da entrare. Io sapevo che la squadra che faceva il primo gol praticamente era finita, perché era molto, molto dura tattica. È una scelta del suo allenatore che sta facendo benissimo, è un grandissimo lavoro. E devo dire anche di noi che stiamo facendo un bellissimo lavoro. Qua da un anno e mezzo è la prima volta che prendiamo un gol. La prima volta che si perde una gara, ma guarda, quello è tanto lavoro degli staff, della federata, dei calciatori che non hanno capito tutto. Purtroppo oggi ha ragione lei, ci ha mancato, ma non è solo che ci ha mancato, è che la squadra avversaria non ti lascia gli spazio lì. Anche noi con loro abbiamo fatto bene, loro hanno un calciatore strepitoso, abbiamo tolto gli spazi di lui per lui non giocare, infatti lui ha girato tanto il campo. Ma ci sta, io penso che è stata molto tattica questa gara e aveva difficoltà di tutte e due parti. Per me, ripeto, è un 0-0, ma ci sta, calcio non è così, si prende gol purtroppo. Ritheksoj që për mua kjo ndeshje do të ishte 0-0, por i tillë është futbolli edhe nëse poson një gol, rezultati është i tillë. Nuk mund të gjykojmë ekipin, skuadrën për një ndeshje. Mendoj që të dyja ekipet kemi luajtur, jemi mbrojtur, nuk kemi pasur shumë hapësira për të avancuar, sepse kemi luajtur në aspektin taktik të dyja. Ka qenë shumë e vështirë për të hyrë. Në momentin që e kam menduar që në momentin që ekipi i parë që poson një gol, ndeshja pak a shumë është mbaruar. Trajneri i tyre ka bërë një punë shumë të mirë me skuadrën. E ritheksoj që është hera e parë që posojmë gol pas një kohe të gjatë në Air Albania. A ka munguar diçka në këtë skuadër? Nuk e mendoj. Mendoj që thjesht nuk kemi pasur hapësirë. Jemi munduar që ne të pengojmë lojtarin e tyre për të shënuar, por që situatat krijohen të tilla. Përshëndetje, Ernest Koçin nga Raport TV. Përse ndryshuam skeme dhe lojtar nga ndeshja me Ukrainën ku morëm një rezultat dhe patëm një lojë shumë të mirë? Buonasera. Perché noi pensavamo che prima che Lacci ha finito la gara molto stanco, lui di solito e lui è uno molto generoso che spende tantissima energia. Noi abbiamo due o tre calciatori che sono molto importanti per tutti noi, tutti sono, ma che spendono tanta energia e che non è mica semplice da recuperare. Lacci è uno di loro, Sanni, Bairami. Non è che io voglio anche togliere questo calciatore, ma quando uno è finito. Sono gente che corre tanto, che spendono tanto, e poi succede. Noi abbiamo pensato anche di creare una situazione di uno contro uno con Hoggia molto forte in piazza di campo, no? Uno contro uno. Infatti la prima parte, i primi 15-20 minuti Hoggia ha fatto molto bene. La squadra era offensiva e lui era l'unico praticamente che
faceva qualcosa di uno contro uno con forza, con potenza, ma certamente anche arriva alla seconda parte era un po' stanco, quello è il motivo praticamente del cambio. Anche Ucraina era una gara diversa e questa tatticamente era un po' diversa, ma su tutto per recuperare un po' all'ACI e certamente dar la possibilità di iniziare una gara a Hoxha. Ndeshja me Ukrainën ishte ndeshje pak më ndryshe dhe në këtë rast Laçi ishte i lodhur nga ndeshja e kaluar, ishte një lloj mundësie për t'i dhënë hapësirë atij për t'u rikuperuar dhe për t'i dhënë mundësi Hoxhës për të nisur që nga minuta e parë. Laçi është një lojtar i cili është shumë bujar, harxhon shumë energji, vrapon shumë. Ne kemi disa lojtarë të rëndësishëm, 2-3 lojtarë të rëndësishëm në ekip, të cilët ndonjëherë kanë dhe ata nevojë për t'u rikuperuar pas ndeshjeve, sepse vrapojnë shumë, harxojnë shumë energji. Ne menduam që Hoxha, duke qenë se është një lojtar i cili luan mirë një kundër një, mund të krijonte më tepër hapësirë dhe mund të bënte diçka. Dhe në pjesën e parë, në 15-20 minutat e para, ka bërë shumë mirë, por sigurisht te pjesa e dytë ishte edhe pak më i lodhur. Mirë, atëherë kjo ishte edhe pyetja e fundit. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen dhe uroj natën e mirë. Finita? Finita. Sabina? Sì, mi fa male più di non avere un tiro, ma di perdere la gara. Questa è una gara di un pareggio, madonna. No, dopo. Non c'è niente da fare, siamo in crescita.